Newport, sin mesjet. Marveshja për investimin më të madh të huaj në historinë e vendit tonë. Do ta kthej portin e vjetër Durrësit nga një platformë të zezë si surrati i të gjithë atyre që e përndjekin Shqipërinë qysh prej 1912-s në një prej porteve më të mëdha turistike të Mesdhelut. Do të jetë një motor ekonomik me një kontribut 8 miliard euro në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Unë nuk ju vëfaj. S'keni si ta dini dhe as kuptoni dot se si njëri ju mund tjetë kretë ndryshë nga ju. Që jeni mëkuar me ujin e zi të punët mbrëndshme, të ngatruara, të shtrëmbra dhe të ndyrat Napoleonit Gjirizave, dhe jeni mësuar të vini vërdal si gomaricat e Zululandit Faik Beut. Nuk ka shans që t'ja vras për sri Durrësit dhe Shqipërisë shansin historik të këti investimit transformus në çdo aspekt. Koha e futjes në valjen e gjirizit, korupcionit investitorëve të huaj dhe imponimit të ndarjes gjysë për gjysë të shamis Napoleonit, nga quni Napoleonit, pasi ka bandisen në kërcimtar nga Belaja, ka vdekur. Le ta hapin sa duan gojën katran për të folur për punët tona si mëndzyra, dhe për ne si njerëz të shitur dhe vagabond, duke bërtitur për ditë, që nga 1912, si që nga e tregon dhe Faik Beu, o trahtor, o trahtor. Unë jam zotuar Durrësakëve dhe gjithë shqiptarëve se ne do hapim 4 porta, nga qielli dhe 4 nga deti. Për ta kthyer Shqipërinë 2030-s nga një vend ku deri i parë disa vitesh turizmi mbaj vetëm me frymën patriotike të Kosovës motër, në një vend kampion të Ballkanit në turizëm. Do bëhet Shqipëria porta hyrëse komerciale nga deti e Ballkanit perëndimor. Ne tradhtorë, po u falë kemi sot një copë MMD-u, nga MMD-u i këtyre, që si pas logarive të MMD-tarve, na qënë ka 600-700 milionë, se shifrat që i lyin me vajgurin e gjuhës së urrejtjes tyre janë loj-loj, e keni parasysh. Jeni ortak, thonë, në një kompani offshore, mufot dhe qufot, ku nuk mungojnë dhe gjelat e detit, sepse janë një prurje e re demokratike. Ndërkohë që kompania Eagle Hills është regjistruar në Abu Dhabi, nuk keni asnjë shans na pengoni dot. Natyrisht, për tërë zezat që gojët kanë zjerë me furi ndaj meje, unë çatë them, ju kam lënë Zotin. 54 minuta nga koha juaj për 2.1 miliard për xhepin e tij. Kaq e thjesht është e gjitha. Dhe ajo që ndodh sot në fakt nuk është gjë tjetër vetëse një skenë e parë e cila do t'i parapri pikërisht numrit të deputetëve, ministrave, administratës, negociatorëve, të cilët janë mishi për top për të shkuar prapa hekurave. Na vika një investitor me këtë emrin, mbi qilin fluturues, dhe na vjen vetëm me 80 milion euro për 818.000 metra katror, për 730 milion pasuri e shqiptarve që ne e japim atij. Jo vetëm fajësimi publik, turpi moral, po dhe përgjegjësia penale do të bijmë ju.